Këshilli drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës me ftesë kryetarit Memli Krasniqi ka mbajtur sot mbledhjen e radhës në të cilën është diskutuar për zhvillimit e fundit politike në vend dhe ato brenda partijake. Në kuadër të vendimit të Këshillit drejtues për fillimin e organizimit për zgjedhjet e përgjithshme për Kuvendin e Kosovës, PDK ka vazhduar mobilizimin e tërë potencialit të saj në të gjitha nivelet të organizimit partijak. Në këtë mbledhje Bedri Homsa është zyrtarizuar si kandidat i PDK-s për kryeminist. Kryetari i PDK-s, Memli Krasniqi, para antarëve të Këshillit drejtues ka thënë se kjo rritje dinamikës së punës dhe vendimeve të rëndësishme partijake është pjesë e krijimit të ofertës më të mirë për qytetarët, për të rikthyer besimin e tyre dhe për t'i dhënë vendit pas zgjedhjeve një qeveri të ri që rikthen Kosovën në binarët e zhvillimit, integrimit dhe perspektivës për të gjithë. Bedri Homsa është kryeministri që sot i duhet Kosovës. Sot është koha për të mbledhur në një vend të gjithë potencialin e vendit tonë për të dhënë Kosovës një qeveri të ri, kompetente, vizionare dhe që mendon për secilin qytetar. Një qeveri që udhëheq me modesti e pa arrogancë, me frymë ekipore e gjithë përfshirëse. Dhe në këtë drejtim do t'i bashkëpunojmë me të gjitha ata që dëshirojnë t'i japin Kosovës një drejtim të ri. Kurse kandidati për kryeministër Bedri Homsa ka thënë se beson në forcën dhe fitoren e PDK-s. Ky është nderi më i madh në jetën time, rrjedhimisht përgjegjësia më e madhe në jetën time. Falenderoj kryetarin Krasniqi për besimin dhe të gjithë strukturat për mbështetjen. Sot para jush dhe para qytetarëve të Kosovës ju them që jam tërsisht i gatshëm që të zotohem se me të gjitha kapacitetet e mia profesionale dhe personale do të jap maksimumi për suksesin e PDK-s në zgjedhjet e përgjithshme. Unë beson në forcën e PDK-s, unë beson në fitoren e PDK-s. Po ashtu sot është votuar edhe kryesia e ri e Partisë Demokratike të Kosovës në përbërje prej 43 antarësh.